Ju përshëndes të gjithëve të nderuar shikues, është edicioni i lajmeve në News 24. Prokuroria e Tiranës përfundon hetimet dhe dorëzon për gjykim dosjen penale ndaj 5 të pandehurve për pasojat shkatrimtare të tërmetit të 26 nëntorit 2019. Ne do të lidhim tani drejt për drejt me kolegen Klodiana Lala për të marrë më tepër informacion. Klodi, përshëndetje, linja për ty. Përshëndetje Misida. Kur po mbushen plot 2 vite nga tërmeti tragjik i 26 nëntorit 2019 që shkaktoi 51 viktima, qindra të pagosur dhe miliona euro dëme materiale, Prokuroria e Tiranës ka përfunduar hetimet dhe ka dorëzuar për gjykim në gjykatën e Tiranës dosjen penale për 5 të pandehur, të cilët i cilëson përgjegjës për pasojat materiale që kanë ardhur në kryeqytet. Konkretisht, janë marrë të pandehur për shpërdorim detyre, ish drejtuesi i zyrës së urbanistikës pra njësisë administrative FARC, Viron Qipi, si dhe dy zhvartës të ti, pasi si pas prokurorisë, nga hetimet gati 2 vjeçare ka rezultuar se kanë miratuar leje ndërtimi në munges dokumentacioni. Gjithashtu, të pandehur thekson prokuroria janë marrë dhe dy ish kry inspektorët e inspektoriatit ndërtimor në FARC, pasi nga hetimet, prokuroria ka konstatuar se ata nuk kanë kontrolluar si duhet dokumentacionin e ndërtimeve dhe për këtë arsye nuk kanë konstatuar mangësi. Gjithashtu, prokuroria bën me dije se është marrë i pandehur edhe subjekti juridik Agi Besalili, pasi ka ndërtuar një nga pallatet e dëmtuara nga lëkundja sismike të 26 nëntorit 2019. Kjo është vetëm njëra nga dosje që po hetohet për pasojat shkatrimtare të tërmetit të 26 nëntorit. Më herët, prokuroria ka dërguar për gjykim një subjekt dhe një person të pandehur i cili është dënuar nga gjykata e shkallës së parë dhe pritet verdikti në apel, ndërkohë që ka edhe vjetra të dyshuar të tjerë të cilët janë nën hetim nga ana e prokurorisë. Këto hetime kanë të bëjnë pikërisht vetëm me pasojat e ardhura nga tërmeti në zonën e kryeqytetit, pra si në zonën e Astirit, në zonën e Farkës apo zonat të tjera ku nga lëkundjet sismike janë shkatruar ndërtesa, duke sjell pasoja për qytetarët dhe jo vetëm. Klodi, pikërisht për këto të dyshuarit e tjerë, çfarë ka ndodhur? Burime zyrtare nga Prokuroria e Tiranës bëjnë me dije Nisida se kanë veçuar çështjen penale për të pandehurit e tjerë për shkak sepse janë duke u pritur edhe ekspertiza dhe të tjera të cilët do të duhet të merren në konsiderat për të përfunduar hetimet dhe për të individualizuar përgjegjësinë penale të gjithë secilit prej tyre. Sigurisht janë një numër i lartë zyrtarësh dhe ish zyrtarë si njësinë administrative në FARC, njësinë administrative në zonën e Kasharit apo dhe në njësi të tjera ku rezulton se nga lëkundje sismike janë dëmtuar pallate të cilat mes të cilave edhe sapo ishin ndërtuar duke shkaktuar dëme të pallogaritshme tek qytetarët përpos traumës që shkaktoi tërmetit numrit të madh të viktimave, por edhe qytetarët të cilët mbetën jashtë pra për shkak të lëkundjeve sismike u dëmtuan banesat e tyre dhe ata u detyruan t'i braktisin shtëpitë dhe tashmë ende nuk janë rikthyer sepse duhet pritej përfundimi i hetimeve që të riniste rindërtimi i pallateve kryesisht në zonën e Tiranës, duke qenë se bëhet fjalë për ekspertizat thelluara sa i përket cilësisë së betonit, cilësisë së hekurit, por edhe përgjegjësive të personave të dyshuar dhe kryesisht zyrtarëve dhe ish-zyrtarëve, për sa kohë që bëhet fjalë për një kohë të gjatë, sepse hetimi është rritur të paktën në 10-12 vitet e fundit, prokuroria thotë se i duhet edhe pak kohë për të përfunduar hetimet për pjesën tjetër të personave të dyshuar, ku ka zyrtarë dhe ish-zyrtarë, arkitekt, shefa të zyrave të urbanistikës, por edhe subjekte pra pronar të shoqërive që kanë ndërtuar pallatet në kryeqytet. Zoti, faleminderit për informacionin që përcolla. Faleminderit juve.